تجد كوش بنان ديشني السلام عليكم ورحمة الله يو كمين برسري تر ديسا هير اذا يو كمين كشلوار واجدهم تا يو كشلهم تجد بي چه سلولارت برا كتو اپاراتات الكترونيكي مس نمازت ياتسيس مستيوليني فميوه نپردوار اس فميوه اس تريتور بتت اسي دموس اتات شين نكون ادولشنسس 7-18 vjetë, 20 vjetë, duhet të ketë çdo familje edukatën dhe tërbijen e tyne familjare, në moral, në karakter, në sjellje, kështu që sikur që kemi thënë çdo herë për para edhe tash, se jep një llogari para Allahut Xhelle Xhelaluhu me çfarë po ndodh për mes celularve. Andaj keni kujdes, mas dhedhve ose mas namazit jacis, në tashverës në dhe të gjysë jacin e kemi, e celulari me rregull familjar të largohet prej durve të fëmijëve të juaj, qofshin mashkuj apo femra. Kalofshi mirë dhe ju faleminderit për mirëkuptim.